Delinda Disha hap një kapitull të ri. Nga skena e humorit drejt skenës së politikës. Në një ditë që për të shënon një kthes të rëndësishme në jetën e saj, moderatorja dhe aktoria e njohur Delinda Zhupa Disha ka zgjedhur të hedhë një hap të guximshëm, të kandidojë si e pavarur për kryetare të bashkisë Tepelen. Lajmin ajo e ndau me ndjekësit e saj në rrjetet sociale, me një buzëqeshje të qetë, por plot vendosmëri, duke e shoqëruar me fjalët: "Jam shumë e lumtur të ndaj me ju këtë vendim si kandidate e pavarur për kryetare të bashkisë Tepelen." Në pak rreshta, Delinda zgjodhi të përmbledh një rrugtim të gjatë që e ka formuar si njeri, artiste dhe qytetare. Pas shumë vitesh në botën e televizionit dhe humorit, ku ajo u bë një ndër fytyrat më të dashura për publikun shqiptar, Delinda duket se tashmë po i përgjigjet një thirrje tjetër, asaj të shërbimit publik. Ky vendim vjen pas një periudhe jo të lehtë, ku marrëdhëniet e saj me televizionin u përfshin në tensione dhe debate të hapura. Aktoria ka folur publikisht për vështirësitë financiare dhe mosmarrveshje që quan në ndarjen e saj përfundimtare nga ekrani i këtij televizioni. Por, si gjithmonë, ajo zgjodhi të mos ndalet e shkuara. Përkundrazi, ta shndërroi atë në nxitje për një fillim të ri. E njohur për rolet e saj në spektaklet e humorit Portokalli dhe Klanifornia, Delinda ka ditur të sjellë në çdo skenjë energji të veçantë, një përzierje të sinqertë midis komikes dhe ndjeshmërisë njerëzore. Ajo ka bërë publikun të qesh, por edhe të reflektoj, duke ndërtuar me vite një profil që përtej argëtimit mbart humanizëm dhe ndjesi qytetarie. Tashmë, ajo duket se dëshiron të kanalizojë këtë përvojë dhe dashuri për njerëzit në një tjetër dimension, atë të politikës lokale. Në Tepelen, qytetin që mban rrënjët e saj shpirtërore, Delinda synon të sjellë frymën e bashkimit, të përkushtimit dhe të energjisë pozitive që e ka karakterizuar gjithmonë. Në fjalët e saj ndihet qartë se kjo nuk është një garë për pushtet, por një mision për ndryshim, një përpjekje për ta bërë artin e komunikimit dhe ndjeshmërinë njerëzore pjesë të jetës publike. Ajo e sheh këtë rrugë të re jo si një shkëputje nga arti, por si një vazhdimsi e tij në një formë tjetër. Sepse në fund të fundit edhe politika, ashtu si arti, kërkon zemër, guxim dhe aftësinë për të prekur njerëzit. Me këtë hap, Delinda Disha nuk hap vetëm një faqe të re në karrierën e saj, por edhe një kapitull të ri në historinë e Tepelenës, ku arti, humanizmi dhe përkushtimi qytetar mund të gërshetohen në një histori frymëzuese për shumë të tjerë. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.